Hello, hello. Come on, aeroporti da mormoni. Se siete a mia cavolo. Hey, mommy, are you Mir? Mir. Het is hier dat broer voor jou klant, hè? Hey, mommy. Dat is gewoon mijn klas met het lag. Dag, zie je me, chapa, boy, nou, het is gewoon een keer. Eda, zie hem, spak. Eda, mijn boek. Mami. Ser bästa så visst man med en Samir. Stylish. Vad ska passa till sånt här? Ja, kard med jag när bara men han är när ska kard med jag inte men nu så dimmer. Nu vi ser på oft. Stund så. Ja, se efter att jag provat tartufen. Tartufen. Mori së gjithë me kakalit, sa kështë që ja eki kakalit dhe ja mami. U mërdhe në mjashtë. Amo ti për bukur për du për të shërë. Hajde! Shërë sa bukur! Get stars! Wow! Qërëmi që asë pas kanë këte. Së po pasosh, që bëjë shërë? Bëlla, që të po i që tash, haaa! U banëm gati, se u këtym, fakt që së këmë thune që jena këty, jena këty, jena bo gati, edhe këna vendosë më shumë hongër bëk. Again, ju e dini që unë e veç ha bëk. Vlogat e mi e veç bëk, që që këtë mëshni me qëllu ku jam të shku. Një buftë mirë juve. A new day me momin. Përshëndetje. Kemë vendos me shku në Gjilan, mi vizitu familjarë të momit edhe familjarë të babit. Edhe, kam ju marë... Ej! Kam ju marë me veti... Na për... Ej! Na për katune, s'pas ka më bateri. S'pas ka më bateri. Ju marë nga për ka të mune me veti. Kështë që? Kështë në rrugën. Kësë! Oj, nana jonë! Që në ve? Si për shku Sahara. A bu? Po, valaj, ku po mjerët ata që i ka shpilat që të kështë. Kështë në. Valapen kam i s'po duke ka qëmë në ekstrem. Po, live të marë. Kështë në veç kështë në. Drit për këta disë Ska, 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 shira Një të mire të ma vëlla Ska, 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 si ti Ti e drit për këta disë Ti ka ta shërdin Ti këtë fërkën muhe I në ti, i në ti shpirit Shumë ka përvëlluhe U pa shëti, në pa shëllë Që një që më vjetë, ka fi. Se gjithë e ka në fatë në kja. Që nuk ka. Sa jere kemi ardhën te? Nja në jeti. Edhe njëz. A be shef një që s'kam kur fatë. Që? Që personi? Pikojna e ka më marë. Kur gjithë vjenë shi, më dështojnë planët.
Dëneza kënësh, kom qef mi a fillu me hangër edhe arroj me engjëzu, po ma kujtoj mami. Une mesh bukalamoj, përres, dhe mesh, që kursa ho, edhe me perime që të. Edhe... Më me si gjithë fli, të planeti gjithë mund fli. Falim dirit, valla e kam një ven pa me porosit edhe unë tash fli, pa gluten, s'ka me leon. Përshëndetje njerës, Visa ka shku që atje me bo një video, e nuk e din që une e kam marrë që të pak t'ja thëm një dy fjallë. Nështë s'ti me përdojnë bashmirë këtë farë video në që mi këtë kamerën, dhe që do është ta me thonë që për të shëfa jo, që Visën i dua shumë edhe e kom vajzë që i këmatë mirë, jam shumë e lumë të shumë krenare që e kom si vajzë. Edhe juve të gjithë dhe famësave të Visës, jore që do të mirë në jetë, edhe gjithë ata që kanë ka një vajzë të jetë qështu si Visa. Shumë e mirë, shumë e sjaqme, shumë e si qitë. Ju përshëndes, kalofshi mirë. Kishe, edhe në qëton këton, first hold, jena nërë në rogoqit se muha gjertë, te njëm të tesës babës të emë. Ej, Aji! Ti më shumë se ti të lafë! Okej, o, në zime, edhe njëm Kosovë. Hello! Ta më në unë që shtu një këk në bërë, unë njëm Kosovë. Hajde, a vjen? Ja. A vjen ti? Hajde. A tha mërë jo ti, e bu? Juhu! Erdëm Dobërçan, next stop. Te dojte mi. O, ti qen? Qen i qërëj. Po s'ka dojla ty kërë për krymi. Po edhe ma harë që aty ka. Qep dëni të me. Unë kam qef një guc. Këta është të kështë të shpi. Se nja prishe qëmë. Mani mu fort. Kjo shpia gjyshës edhe gjyshet, po në zicër janë. Për ndryshe kam bo zilje se vishim pa lajmërem. Valla po. E kuqa! Qere njerës edhe një dojë jam e që të? Mami me gjizhin që të? Një dojë që anina? Bo more se bruna! Hej, ti boj bole kejt famë shëmë që ke kjo? Ogit, haj! Haj! Ku je ves? Qa ves, e? Si, a je mirë? Ti? Po se kërë unën ti? Qe kur gjë vëllate? Qe gjizi, qe ato arë, qe misi? Mi ardhën te, dojte mi. Yes, po. Bu? Në Velekinit. Të gjilanit. Bile, për amenoni një, së dhunë dhe kom qaf më ardhë të dojke mamit. Dhe bile shumë po fryhër të ishka që po vjen këtu, a bu? Në sam. A po, që tu i në atash në fshatit Velekinit. Edhe, që ka dhej se që është duket. Në që shkeme këtu që shmojnë. Po, së po. Velekin za lagja e vjetër. Sa jetëm lëm? Qërshia? Ishtë një, ani me kam lëm. Në rëmë rësë mëna shetikut. Jetë që kërkosh. Kërkosh nuk që, me shkret YouTube-a. Hello! Që e që to me tezët e mija? Se dhe lëja, po shihën? Po, shihëmi. Që dhe e firat në kamerë? Teta, teta hysni? Teta resmi, që të mami jem, më vendosë me shku me piti qka edhe me shku në shpek, kështë që i krytëm dojtë. Perfond. Edhe ju pushmi. Moje kamerën, mami se policia që atë. Moje ndurët, bëjt të shofi që është mikrofon. Po, po, po. Që është kamerën, të shofi në imam. Që është telefon. Aha, anë ideja që, okej, në regull, okej, për parë. A ti që thë që ta dy policia? Qete. Oj, kuku. Alo, mua që të mua. Ajtonka.
Hello. Day 3, my moment. Se erik nga më vendosë që të me zësë migrinë. Tumëca. Po, i gjithë feja më së më gjithë këtë kom migrinën. E dhe në ndësë më marë me mu. Po jem të zgjedhë një që po nalë, që e kom që të nalë, dhe bërë së kom bërë. Po jam tukëca. Jo, vërët si e. Qa kom hekur e kom bëkë thizën? Nuk ta. Aha, beshe, kjo po dhëmë ka. Nuk ta, po s'kja, tijesh. Po thizat, 6 mujë më ka dhëmët. Unë po të të në për pak se të. A ma gishtin? Që ta dhe që shtoka ma ta bërë, okej? Okej. Po të të në pitu të në për qësa kjetër se qësa... Okej, që rejt, që të sajna. Besam që që dhësë edhe që një sekund ma jep ku nuk një vrati, një sekund është. A ta maj dorë dhe nësë? Shumë shvejtë. Besam. Koma dhe në fobi. Se për vrejtë, se s'pas ki vëthë gëtë gëthë e hesh? Jo, batë kam. Dy. Që të të ma që të dhërë ma shumë të. Po dhëm të kam fobi. Vesa. Shumë e qurë. Plaç, bre. Ja, tjeshte. Ja, se ti ja tjeshte. Po, caka tajka. Qe jo plastika të më ka dhimt. Ashtë me e trosha? A ka dhimi ma vonë? A dhe bona tjetër? Po, tukla! Po, be, u të shumë, malaj. Ma shumë të tukla dhoni, e? Vesa e ka posë një herë një që më kënë aksidenit, bashku në shkollë edhe në skin, edhe në mas një dit në vonë, në therën hajtë se Risa u urcu me snowboard, i lëndu. I pi o dramë. E piri e që t'ja, po? Ka mirë jena. Në varë të dhe. Edhe thanë që e kanë të hospital me helikopter, A të më dhe kja, jo, shumë keqë. Edhe unë nisa unë e më shku, edhe normal jom shumë me gjenshme i di venet ku jam e këtë venet. Po, shumë e gjuhisha spitali, pinë largit e shqipësha, ama me më shku atë nuk më isha. Edhe minë zi që i gjitha spitalin atë jenë lëcen, edhe minë më dhonë kjo i shtëri atë e vogël, ma shama. Edhe i kishin thonë, Mos me librit heqë se korizin e ka ndëndu edhe tash, mos me librit, unë edhe një më shku oj ves, për thamë tash, a je mirë? Jo, thamë më sjanë një, dhja nisi me kajtë. Edhe unë më shkoj me ndja, thash që atë gjigloj kom të pak të këqyri atë një në aspenin. Unë edhe ja kom nisë me atë gjiglu kom të kjo këtë për bërteta. Mos më gjigla, thash se skucoj, thamë me librit. Ta një thash, qërë që pinin, ma zë pinin kom, thash. Ko ka shumë adit. Po, ka nej që atë një 4 dit s'ka budhujt më qu, diri se e brune një farë kursiti, si metalit kështu. Edhe ka mojt një tembuj që ashtu. Kjo njata dhe të tri natë kurset të bunt janë a dhejt, sigurisht, shumë e gjatë, minë zi që jenë rrisha se më të shkemi a pastru flufte, se s'moj kemo me baku gjatë. Pa një dhe u konë shumë këtë vela që Am beson qa që pa ta fyllë, kër i mdojnë, më këthyn shpe, një një ore për më bëjë kërën, së një gjoj që akër kom ljonë. Pa shalëthutin, qa që kom pështirë, veç edhe tash më dhe në bëllë. Gëta është pishma në dytë të sërbëj? Bajnë të gjimë. Qëta më vëzhë për qa ka hojë? Ka se ka stu. Për qa ka hojë? Po ma të një lejmë që omi tash. Asë nuk pesha! Për të qa që vogël, po shirën e madha pëshe. Hajtë të shifë minë altë. Po të ven jem të preferumës, a pe që të ven. Këtë e rënë omi. E vej shumë një përte. Hajtë mëmi vështë të toje këtë me që që gjujdi. Që që kishën që e këmë ditë po së di. Po, e këtë di, po se të jenë të anishë. Ta, se të dyhet? Pare me na, e kom lytu në translator. Qa më thunë të tëtë? Ajo, pon. Ma, e qa më thunë të tëtë, po që të më dhenë, që aty kesh tëtë?
Që të shtutë dhe baba. A po, a baba po, ka po piercing, valla. Po po tham, se dhe kështë dhe unë stutna. Dojnë na përpërshin vetë natë, midës natës nuk tutna. Rimbanes nuk tutna. Gjilan, paramenan gjilan, terë, s'ka drita, në banes, a eq. Nuk tuta. Po zoti s'ka thonë që ka shpëshpaj e veshin. Su më kishë linë që shtatë babi. Babi të dhatë, nëse të kishë dash zoti me të falë me tatuajë, a i s'ka linë me tatuajë. Për shtatë me tatuajë? Jo, se tutna. Tutna. Okay. Edhe i bi shumë shpesh pishman diqka. Nesa? Aha. Petri, a je gote? Gote për me dek po, po për që të njo? Ta gjen? Po më kry, Nesa. Ma mirë se njerë në parje. Po. A, që është te? Dhe njështë të përë, dhe së kry se përni. Peni, peni, në ekstrem, shuj. Valla që kjo më ka dhim në ekstrem, që kjo jo. Unë ka dhim, për jo shumë. Mësë është të do thati që më nga buk? Në është ta. Së më herë, kur e rëdha që do vesh një gërë të ko më mërë. Urime. Edhe, isha la ishtë të ashtë 4 kila se nuk nami. Shpresoj. A më i muqu? Jo. New day me momin. Pash. Erdhëm që të më bu shopping. Të këshirë mja po mojna me gjithi, qka? Po të më mërë menja. Ko pas ka ka dhe Allah, po shihim nalt. And again. Ja këmë shi edhe mamit në qef. Ja këmë shi edhe unë që në qef. Këta pa kërë. Kështë që... Halo, slagon, për prit mi edhe shihem shpe. Kena vendos... Jo, kena vendos, po janë të nga prit Audrey Liriona. Nga kama me në mërë. Edhe po dalmi, po ku që shte kjo kalzaj? Që e ku ardhë më pep? Ska në më që shmo këta kalzaj. A fetë së shiko. Në në gjysi njës. Mami. Erdë koha mami me ikë. Ikëm, ikëm. Ka... Ora është 7:25. Ikë që përra shifë një gjendjen, fëtyra ajtë me huna, ajtë me... Mjekrëna? Qëto është kjo? E ajtë me krejtë ajtë me, durëtë ajtë me që asë ura së shtë mbo. Lartë e nësë i të po. E më pjesë. Këta që pësirë në mamin e aeroport. E jam poshtë. Iki mami, e qumë në aeroport. Kam pak me vënisë edhe së mujta me në gjithu se përkut. Se këto e hukë për aeroplanin. Kështë që unë e jërdhën shpe, flajta pak, pushova pak, se ju më ojë diqka shumë, i kur të ona e më dhejmë prej trupe, edhe vejsh të mëtën, po, e shalla më kalon, po, shihem në dilën tjetër, po, deja tërë, bëni lajka, bëni share, bëni komente, bëni subscribe edhe mjen tjetërën njavë keni me po diçka që jini të prit mëti që isha vesa në Zvicër isha nuk dështon edhe shihem në Zvicër ju dua, bye!